si thjemi të brengosur, unë personalisht nuk e marë si shumë dramatike, sepse kjo situatë është paka shumë meskine. Meskine sidomos nga kënë shikimi i Kosovës dhe atë dhe kryeministrit Kurti, sepse kryeministrit Kurti, u a thashë edhe në fillim, do e rej përsëris, kryeministrit Kurti, levizja vetë vendosje, mainstreami, i duhet armiku. Ska në armik tjetër, kanë gjithë kryeministrin e Shqipëris, Edi Ramën, do më thënë që ta bëjnë, dhe kjo ndihmohet edhe nga media në Shqipëri, sepse u mungon një Albin Kurt në Kosovë. Po. Dhe atës do e kenë në Kosovë. Por, dhe tani e shumë e rëndësishme, ma thoni ju, Franco, në anën e kuj duhet të jetë kryeministri Rama nëse nuk është në anën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Francës, Italisë? Ma thuani dhe pastaj do argumentojmë, unë dhe ju. Këtë e di se cili shqiptar. Qartë. Kjo për mua është pyetje retorike. Është edhe një dimension shumë i rëndësishëm, që si ju se përmendet në pyetjen tuaj. Cila është akuza kryesore që për krasit e kryeministrit Kurti i bëjnë zotit Rama? Është çështja që ky është me Vučićin, është profesor, është tani. Të jemi të sinqertë dhe të flasim për një aspekt shumë të rëndësishëm. Shqipëria sot në Ballkanin Perëndimor është faktor kyç, është koordinatore. Pse javën që vjen ditën e hënë pas 3 ditësh? Pse do vi procesi i Berlinit në Tiranë dhe nuk vajti në Beograd, apo nuk vajti në Shkup, apo nuk vajti në Podgoricë? Kjo është merit e Shqipërisë. E Shqipërisë cilën nuk e ka ndërtuar vetëm Edi Rama, e ka ndërtuar në Shqipëri edhe Sali Berisha, edhe Alfred Mojsiu, edhe të gjithë presidentet dhe kryeministrat shqiptarë. Dhe kjo do në të thotë shumë. Dhe më thënë, ne si Kosovë, jemi në një situatë të në një formë bizare, sepse nxitja e turmave, jo vetëm nga Kurti, por edhe nga analist personalitete të Kosovës, po të Shqipërisë, po ashtu, do më thënë, në këtë armiqësi, në këtë vërsulje të tërbuar, ndaj kryeministrit të Shqipërisë, i cili sot e ka emrin Edi Rama, nesër mund të ketë një emër tjetër, është absurde, dhe është absurde sidomos në këtë kohë dhe në këtë qasë.